Ramush Haradinaj, pikërisht në vitin e Skënderbeut, në rezidencën familjes vetore. Ne jemi shumë krenar që kemi një kryeministër që është duke shërbyer Kosovën me dinjitet, një ardhëtar e vërtet që e do Kosovën, po pikërisht është duke punuar për qeshin kombëtar. E vlerësoj shumë vizitën tuaj, zotë kryeministër. Uroj që të keni sukses në detyrën tuaj në shërbim të kombit shqiptar. Jam edhe do të betem gjithmonë në shërbimin të Kosovës dhe në mbështetjen tuaj. Ju uroj sukses dhe faleminderit shumë. Faleminderit, Natmani. Tradita e jonë me vizitu familjen vetrore, me vizitu mbretin Leka, ma herët, tani prapë mbretin Leka, e voj me qëllim këta e themë kështu, është një traditë që laburon prej ndjenjes që kemi për rrugën tonë që i kompë, në shtetë ndërtim, edhe në isjone, mbretria shqiptare në bënderë, në gjitha dimensionet, ku do që jemë shqiptarë, marim vetëm të mira, i jemi njësë vetit Leka, zonë Selja, për një angazhim vazhdueshëm për çështjen shqiptare, qoftë për përfaqësimin e shqiptarëve, vlerave shqiptarëve të gjithmisht, po edhe për tema që lidhen me pozicionin e Kosovës, si njohjen, si antarësim në organizata ndërkombëtare. Pra ishte një kënaqësi e veçantë edhe ashtu si u tha, kemi qenë, do të mbetemi çdo herë bashkë. Faleminderit, bret. Faleminderit shumë. Продолжение следует...